Mirë se vini, ndonjëherë ndaloni dhe pjesni veten. Pse mendova kështu? Ose pse reagova ashtu? E pra, sot do të bëjmë pikërisht këtë. Do të gërmojmë thellë, shumë thellë, për të zbuluar ato forcat e fshehura, ato që vijnë nga biologjia jon, madje edhe nga historia jon e lashtë, që formosojnë çdo mendim e çdo vendim tonin. Jeni gati? Le t'ja nisim. Pra, ja ku është pyetja kryesore. Çfarë ndikon vërtet mendimin ton? Dhe, duhet ta them, përgjigjja nuk është as pak e thjeshtë. Pse? Sepse është po aq e ndërlikuar sa vetë gjëja që po e bën këtë pyetje, truri ynë. Po flasim për strukturën më komplekse që njohim në gjithë universin, kështu që sfida është e madhe. Për t'i dhënë një ide të shkallës së kësaj kompleksiteti, dëgjoni këtë citim nga nobelisti Dr. Gerald Edelman. Ai thotë se, po të fillonit të numëronit lidhjet nervore në tru, do t'ju duheshin, dëgjojeni këtë, 32 milion vjet për të mbaruar. Po, 32 milion vjet, e pabesueshme apo jo. Ktu fillon gjithçka, pra, piknisja jonë është ky rrjet marramendës biologjik ku çdo lidhje vetme ndihmon për të krijuar atë që jemi. Okej, për ta zbërtherë gjithë këtë, ja si do të veprojmë. Do fillojmë me hardware-in, vetë trurin. Pastaj do kalojmë te plani teknik, gjenet tona. Më pas, do shohim se si evolucioni e ka shkruar këtë plan gjatë miliona viteve, çfarë software-i të lashtë na ka lënë dhe kjo është pjesa më interesante. Pse ai software-i vjetër na shkakton probleme në botën moderne? Le t'i hyjmë punës. Ja ku jemi, seksioni i parë, lidhjet e ndërlikuara të trurit. Para se të flasim për ide abstrakte, duhet të kuptojmë diçka themelore. Mendimi ynë është një proces fizik. Ideja është shumë e thjeshtë në fakt. Hardware-i vendos rregullat për software-in. Një zog nuk mund të fluturojë pa krah, apo jo? E po as ne nuk mund të mendojmë si njerëz pa këtë strukturë specifike që kemi në kokë. Dhe për të parë se sa thellësisht e vërtetë është kjo, le të kthehemi pas në vitin 1848, te një nga rastet më të famshme në historinë e neuroshkencës, një uni me Phineas Gage. Para një dite fatale, Gage ishte mishërimi i njeriu të mirë, i qëndrueshëm, i besueshëm miqësor, thjesht një shtyllë e komunitetit të tij. Por pastaj ndodhi e paimagjinueshme. Një shpërthim aksidental bëri që një shufër hekuri t'i depërtonte drejt për drejt përmes kokës, duke i shkatruar një pjesë të madhe të trurit përparëm. Pjesa më e pabesueshme. Gage mbijetoi. Por Gage i vjetër, ai që njihnin të gjithë, kishte vdekur. Në vend të tij ishte një njeri krejt tjetër, impulsiv, arrogant, i pabesueshëm. Rasti i tij tragjik na dha provën e parë të qartë, ndryshon trurin fizik dhe ndryshon vetë personalitetin e njeriut. Po mirë, si ndodh ky kontroll në nivelin më mikroskopik? E po, gjithçka ka të bëjë me kimin. Çdo mendim, çdo emocion është thjesht një bisedë mes neuroneve duke përdorur lajmëtar kimik, neurotransmetues. Për shembull, kur dikush ju bën një kompliment dhe ndjeni atë valën e kënaqësisë, e po, ajo është dopamina që po bën punën e saj. Në fund të ditës, çdo përvojë që kemi, nga dashuria te frika, është thjesht një koktejl i ndryshëm kimik në trurin ton. Okej, pra e kemi të qartë. Truri fizik vendos kufit. Pyetja logjike tani është, po kush e ndërton këtë tru? Kjo na sjell direkt te seksioni i dytë, te plani unë gjenetik. Duke vazhduar me analogjinë ton, nëse truri është hardware-i, atëherë gjenet tona janë plani teknik, udhëzimet e detajuara për ndërtimin e tij nga fillimi në fund. Por çfarë është një gjen? Saktësisht, mënyra më e thjeshtë për ta menduar është si një fjali e vetme në një libër gjigant udhëzimesh për trupin ton. Kjo fjali, ky segment i ADN-s, i thot trupit si të ndërtojë një protein, dhe proteinat, ato janë bloqet ndërtuese për gjithçka, nga flokët te muskujt e deri te vetë neuronet që po përdorim pikërisht në këtë moment për të përpunuar këto informacion. Dhe pikërisht këtu gjërat bëhen shumë interesante. Rezulton se ky kod gjenetik që përcakton gjithçka që na bën njerëz është në fakt tmerrsisht i ngjashëm me atë të afërmet tan më të ngushtë në mbretërinë e kafshëve, shimpanzeët. Dallimet janë, le të themi, befasuesisht të vogla. Sa të vogla, pyesni? Ja ku vjen surpriza e madhe. Më pak se 6%. Vetëm kaq? Ndiqeni pak këtë ide. E gjithë historia njerëzore, arti, shkenca, teknologjia, qytetërimet, gjithçka që na ndan nga shimpanzet, vjen nga një ndryshim gjenetik më i vogël se 6%. Kjo tregon se çfarë fuqie të jashtëzakonshme mund të ketë edhe ndryshimi më i vogël në kodin ton. Por, dhe kjo është absolutisht thelbësore, gjenet nuk janë fat. Nuk janë një dënim i përjetshëm.
Mendojeni më shumë si një menu me opsione, sesa si një urdhër fiks. Udhëzimet janë aty po, por është mjedisi rreth nesh, çfarë ham, çfarë përjetojmë, stresi që ndjejmë, ai që vepron si çelësi që i ndez ose i fik këto gjene. Mjedisi është ai që vendos cilat pjesë të planit do të ndërtohen. Mirë, pra, mjedisi i ndez dhe i fik gjenet. Por pyetja tjetër logjike është, kush i shkroi këto gjene në fillim? Kjo na çon një hap më thellë, te seksioni i tretë, gjurma e qëndrueshme e evolucionit. Mendojeni evolucionin si filtrin gjigant të lashtë. Për miliona e miliona vjet, ai ka testuar pa pushim kodin ton gjenetik, duke ruajtur atë që ndihmonte mbijetesën dhe duke flakur tej pa mëshirë atë që nuk funksiononte. E si funksionon saktësisht ky filtr? Mekanizmi quhet përzgjedhja natyrore dhe është e rëndësishme të kuptohet. Nuk është një projektues inteligjent me një qëllim. Është thjesht një proces eliminimi, shumë e thjeshtë. Nëse një tipar të ndihmon të mbijetosh mjaftueshëm gjatë për të lënë pasardhës, ai tipar ka më shumë shanse të kalojë te brezi tjetër. Nëse jo, ai tipar zhduket bashkë me ty. Kaq e pamëshirshme, kaq efikase. Darwini e zbërtheu këtë në 3 vëzhgime gjeniale, por të thjeshta. E para, konkurenca. Gjithmonë lindin më shumë pasardhës se sa mund të mbjetojnë realisht. E dyta, variacioni. Askush nuk është identik me tjetrin, ka gjithmonë ndryshime të vogla. Dhe e treta, bota ndryshon vazhdimisht. Kombinojeni këto të treja dhe keni recetën për motorin e pandalshëm të evolucionit. Doni një shembull që mund ta shihni me sy? Shikoni molën me pika në Angli. Para revolucionit industrial, shumica ishin me ngjyrë të çelët, kamuflazh perfekt në pemët e pastra. Pastaj erdhën fabrikat dhe bloza i nxjiu pemët. Pa pritur molat e çelta u bën një shënjestër e lehtë për zogjt, ndërsa ato të errta u fshehën në mënyrë perfekte. E merrni me mend çfarë ndodhi? Popullsia e molave të errëta shpërtheu. E tani që ajri është më i pastër, po molat e çelta po rikthehen. Ky është evolucioni i kapur në flagrancë. Okej, pra e shohim si evolucioni formon tiparet fizike si ngjyra e një moleze. Kjo na çon natyrshëm të pyetja tjetër, po mendja jon, po sjellja jon, çfarë lloj software-i mendor, çfarë prirjesh psikologjike u favorizuan dhe u ruajtën nga përzgjedhja natyrore gjatë qindra mijëra viteve të historisë njerëzore? Përgjigjja na çon direkt te seksioni i 4, te software-i ynë stërgjyshor. Dhe kjo është ndoshta idea më e rëndësishme e gjithë kësaj analize. Mendojeni kështu, ne kemi një tru supermodern, një hardware të shekullit të 21-shit, por ai ende funksionon me një sistem operativ të projektuar për savanat e Afrikës, për një botë që thjesht nuk ekziston më. Dhe për ta kuptuar sa i vjetër është ky software, mendoni këtë fakt tronditës. Për më shumë se 99% e historisë së species son, ne kemi jetuar si gjatar mbledhës. Jeta ishte në fiset vogla, lufta për ushqim ishte e përditshme, rreziqet fizike ishin kudo, e gjitha historia jonë e shkruar, qytetet, teknologjia, është vetëm një shkëndije e vogël në fund. Pra, është pikërisht ai mjedisi lashtë që ka gëdhendur instinktet tona më të thella. Pra, çfarë programësh specifike instaloi ai mjedis në sistemin ton operativ? Këtu janë 4 kryesoret. Së pari, interesi vetjak, mbijetesa jote dhe familjes tënde ishte prioriteti absolut. Së dyti, frika nga humbja. Frika për të humbur diçka që ke është shumë e fuqishme se dëshira për të fituar diçka të re. Së treti, bashkëpunimi dhe reciprociteti. Në një fis të vogël, mbijetesa varen nga bashkëpunimi, kështu që jemi të programuar të mbajmë mend borxhet dhe favoret. Dhe së fundi, statusi, pozicioni yt në hierarkinë e grupit ishte çështje jete avdekije. Këto programe janë ende aktive brenda nesh. Dhe këtu gjithçka bashkohet. Kjo na sjell te pika kulmore, te seksioni i 5 dhe i fundit. Pse njerëzit e zgjuar bëjnë gabime trashanike? Ky është momenti ku e shohim përplasjen e madhe. Software-i ynë i lashtë, i projektuar për savanën, përballet me botën e çmendur dhe komplekse të shekullit të 21. Ja ku qëndron problemi kryesor. Ka një mospërputhje totale. Truri ynë është i programuar për gjëra të thjeshta dhe të menjëhershme. A është ai zhurmë një gravitar? A është ai fruti ngrënshëm? Kush është aleati im? Ai nuk është fare, por fare i projektuar për të kuptuar tregjet e aksioneve, lajmet e rreme në mediat sociale apo kontratat me 50 faqe.
Është sikur të përpiqesh të luash një lojë moderne me një kompjuter të viteve 80. Warren Buffett ka një analogji fantastike për këtë. Ai thotë se inteligjenca, IQ-ja, është si kuaj fuqia e një makine. Mund të kesh një motor me 500 kuaj fuqi, por racionaliteti është shoferi. Nëse shoferi nuk di ta kontrollojë gjithë ajo fuqi, thjesht do të thotë që do të përplasesh më shpejt dhe më fort. Pra, çështja nuk është sa i zgjuar je, por sa i aftë je të kuptosh dhe të menaxhosh instinktet e tua të lashta. Dhe kështu, në fund të këtij rrugëtimi, mbetet një pyetje për të gjithë ne. Tani që e dim se brenda nesh funksionon ky kod i lashtë, i ndjeshëm ndaj frikës, statusit dhe interesit vetjak, çfarë do të vëmë në dyshim herën tjetër? Kur të ndjeni atë valën e zemrimit, atë frikën e menjëhershme, apo atë nevojën urgjente për të pëlqyer, ndoshta mund të ndaloni për një sekond dhe të pyesni: po flet mendja ime racionale tani, apo po flet softueri im i vjetër? Kjo është një pyetje që ja vlen ta bëni.